10 ljudi, lednjira, jedan i mamun. Ja, Boba, no, majmun. A, čovjek je. Dobro, ajde svi, izađite van. To sad me dolj, pi traktori. Svi na bolje! Kada li? Pička vam mater, familiju vam jedem. Ajde kudro, kađi na bolje. Kada ovdje da se... Kako kada li, bre? Jebem tu tigarsku majku. Ovdje? Ovdje? Tu? Tu. Gde je onaj majmun? Gde veš? Dođi, čiko, dođi. Kupo nisi ju led vetame ni traktor, be. Čebe, jemi tu ću grotnit pom. Kako? Prevedi. Ove su moje snaje. Drže. Nuze... Folima šip. Nuze sa ti da... Drže. Nemoj da plaćeš, Moskoj! Moskoj, budu je furtbrži! Moskoj! Moskodni, Moskodni. Une jam bogoljub djalji Ranka. Ranka? Po long... Po marveš Shqipa? Qysho long, ja om long. Se ljam boni shume kum dorë të gjerat. U vojë si bili s'ma zajet një po. Gle, me ti Ranko? Ja i Ranko... Qutite. Po kono buro, shta shtis? Bon në të furti, kërë. Ili znaš da je Ranko umro? Umro? Drago mi je, česti... Sam mi... Folje Šipa, ku po kanaju? Uštori na kon baš me rongin. Ne bre, danas ku po kana sod! Oj, šte ti mi su škut? Šizve škem me, poškujem ni pomek, i kena mur grobi na škutni me poče, ona i kaže... Udi tu. Čuti ti, majmune! One! Čuti ti! Čuti, čuti. Pa je ovo traktor, ima li oružje, ima... Jo, svar, kajt kacinje mojim që aty me bomo na me traktorin e për ora, pa ja. Se kemi sot kacinjen me veti. Au, baš sam se morio, majko. Aj, aj, aj. O, majko, ti. Ima li ovo, a po ka Amra? Amra tim? Aj, jo, jo, me svar. Jo, mër jem me grau, nese kjo greja me të ndroj me grau, të tëkni. Po se ku na të bënëm horë, bënëm për... Kjo gruja e me, kjo gruja e vlajt, aj majmon është, majmon e babën e kemë, si majmon, qështë fare, këna ka buqë. Ani, ani. Se ku gjohë shka policia të në shtetit, ja. Zëtë, një gjatë ajrë. A kini makra? Makra, valoj kancerin, besh me kancera. Makra, makra! A marka? Jo, burë. Jo, valoj një mështë. Lekshtë. Kjo valoj një mësh, mërë ka hitë. Ja, ja, lirësht, ja, vesh më nështë nëjë mëllë, nëjë diska me ma gjithësë, ja. Diska më nështë. Sansko, që? Ja, hitë. Moskoj, Moskoj, Moskoj një bre. Që ti? Mosu dutë një. Ta që më së njënë. Ta që më së njënë. Ta i strenëm. Da je streljamo da mu jebem 100 mile majke. Mo bre ti... Odmah! Pa su tudni bre! Znate šta? Na, poke nam zan dru, malja država... Kuš bre ka vijel? Ha, šutit ću. Ka vijel ti, ere Šiptara si ti. A, što si ti? Jo, valoj. Ču ti? Ti ku poka nuk popaš ti shumë mota. Une, jem kon në podrom ka në shtinë. Që nja 2-3 vjetë së më ta në dhirë hesë. Zashtë të vëjë mundët më jarë. Fotru, a? Zashtë të vëjë probleme, kemi denu unë e bobe. Qo ti? A ti po kana onaj budala, gashi? A, a. A përmirë se u shonë që, e, dhe djallë, po. Shtimle? Shtimle, po. Masu lëgë një parë shkallë. Znate shta? Unë e po kana burë një mirë. Po, valla. Rongë në shtorim, kome tonë. Moj otac, baba mu Ranka, tu, ere Ranka u shtar bashk. Po, dhe shuk,
une po bona mirë po lëshoj juve, ama, ama, po djetin muslovën. Ha, kume? Ha. Kë lëshojën? Ju po muna me shku, une po lëshoj në ta e rën ta. A këtë dyje së mbira... Ska ki bo t'i kuder, ska ki bo, që po dyshën dy nasë, ska ki bo. Që të të rehe par parë, ska të rehe. Ska ki bo, që po dyshën dy. Po vish ju burra nestra, po marri to. Na po dushoj, ajde u kolla. Mo ble, Allah i le zeri, ti arë tutë, që ti zë letu. Ajde, po ti, unutra. Unutra. Po së ndikë, bre, po së ndikë, po së shkota. Ajde, u ndikë. U që tu? Dhe të ahin, ahin mirë, ahin i mirë, ahan hi. Ure duje sve. Qas. Ajde. Prijatno? Jesi po mërzitë të për grohë. Nesër, a? Nestra po vish po marri. I te njështë së kur gjo. Nuk po mungon as kimja floka. A, diçka, të kuft, hish më s'ma këthemo. Dhe moj të kalamish ti nëko. Ide, quti, idete. O, bre po mërzitë, rompi të nga djeka. Iq kava matër. Ajde. O, pak përte, bre. O, pak përte. Quti. Me pa naft. Pse nole? Ha? Pse nole? Naft i bob. Po ti grajë burr, hajde shtyje, grajë të nisëm. Shtyje pa. Po shtyje, qysh me shtyje pa naft nuk ka. Po çorto leket hajde komo. Leket po bot nomi ai. I kum ti çatu. Edhe ona në shkrive ja u shifra çe vesh ti sa kon motor më çi në ona va ti ti ti. Po ket pa ha në ona pa. Qysh nuk ma nuk më zonë moment damore kur ketëm dal. Allah vetë, vetëm thana dhe sumra nuk nai fjalën ai zan. Kosov, lumja ti që na kibre. Unë dëksha pak si përmërzitën për juve dhe për pa bërë. Jo, do të që pa. Vëllohi juve, për ronkit, bobin e tina. Qi në unë e këm, rehe këm, sajrë këm dorë dërëtorë. Pa, jo, tarë që rrësë s'ka bërë s'ka losha, pëse rrëshë s'ta shka ishë si majmuni ka ishë. Për s'kisë me s'ka, e ki ka losin. E, ti tërmabe. Dhe në mështorë mua që shëm gona derë, që rrafti kësha bu Të të grasin e i mëllën. Pa pëshorë të tabër, ajtë. Alla bësh mirë bënena. Kur mes mu ka dur, babë që a njës dhja njëve që i tha shkodë, mës ma kremo. Se du dhesh. Si të bënë një notë në gjetë, zbënë në mormo. Ma e prej notë në gjetë, po që së mu ka dur për të shkas, as mishtas. Va lojnë edhe, unë edhe unë e kom pas dhe të teme, dhe kaj si a kretë të gjithi, do të më shpesh në dhëtke. Mu a të tonën që kuku. Qa të bëja zepë të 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 shifë të bëfë, s'më isha me preko, të ishta isha me brina po burë. Baj gruja do të me pol, do të me kol bëfë sa traktorit në re që me pas edhe të... Ajde, a jetë në kom. A jeni të i mërzit ju për gro. Shko, hej, unë Letra këtë. Qu, ali, shko më berë i konë naftë shpi, hajtë me bobën ka të kadojë. Jo më se vjena ku se të zanë edhe të morin edhe t'yje. Jo më traktorin se lanë. O, mas pa të morin edhe t'yje, ku se t'i shka të bujnë. O, bobë, se lash grunë në traktorin nuk e lanë, hajtë. O, vine, morin e bojnë qyqe dhe këto më asë. Hajtë, ne provojnë të ma morin traktorin, grunë ka lajqë, as i gra komë së dushë.